duhet të jetë. Ma jep çik llaj ta saldoj. Dhe Nëse ky stena ka shumë keqe këtë. Iliri, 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 Iliri. Po mi më ka, po ka dina imoj, se si si ndërhyn ju te loja atij kush jeni? Nuk po ndërhy, nuk po ndërhy. Po e thua, apo po, jo ti, tani, jo, të ti ke frikë, ti ke frikë t'i thush Ilirit një gjë, se vjen Dado, edhe flet. Po. Ça je ti Dado, nuk je Dado. Jo. Po pra, atëherë merru, merru ti me lojën tate, unë du të flas me Ilirin o vlla, kush je ti avokat? Mund t'i thush, mund të largohesh pak se duhet të flas. Po edhe unë fola me Stinën këtu, dje. Erdhën nja 6 veta nga mrapa se. Okej, pra, pa ajo është tjetër, ajo është për tjetër qëllim, ndërsa unë Iliri nuk po bëj S'ka lidhje. Po asnjë gjë, po unë s'po bëj lojë. Po bëj një muhabet. Ore muhabet, më muhabet, doja të bëja një muhabet me Stinën. Më erdhën 5 veta, i thash urdhno. Jo, po se mund të largohesh pak se se di dhe dalë te cepi anej, apo. A do me ne turri? Ka cepa sa dush tu. Po. Kaq më. Mund t'i thuash shumë mirë, me mirësjellje. Edhe unë kam folur me me Ilirin, i kam thënë, se non, më le pak të lutem se dua të bisedoj diçka. Po, ka thonë, e ka hik. Po, O, do të gjeni mënyrën. Ati, pra, o jam qef, edhe le me ashtu ngoj. Kujt? Ati. Kujt ati? T'ja marrë me, sot më do të flej nga inati, pa ja gjithë ku i dhe t'ja marrë. Ka me Kristin. Se ma caron. Po, unë prandaj të reagova. Nuk e koherente, kam mësu një fjalë, nuk e di, rrezik ka qenë fjala e parë shqip që kam mësu koherente. E sigurt. E sigurt. Po, unë prandaj godita më. Koherente, pse unë kur e kam taku, i kam thënë që... Po ça të bëj se... O, Kristi, ti më s'dua të përzihem se... Nuk... Ça të bëj se nuk dua të përzihem fort, po unë e mys. Po, bëhet...